gjetur mëngjesin e sotëm në Brigjet pranë Sicilisë. Mjetet e tarë është sjellën pas në portin e peshkimit në Sarandë, ku po shohim edhe në këto pamje dhe po inspektohet nga policia. Se për çfarë dyshohet konkretisht, në komunikim drejt për drejt kam kolegun Limos Didani. Limos, mëngjesit, përshëndes. Çfarë mund ta përcjellësh, le të themi, cila është e gjitha kjo histori me Velirën? Atar përshëndetje, pas ditën e djeshme, punojnësit e peshkatarët e kompanisë Rozafa kam pikasur në ujrat ndërkombëtare 55 milje lartë Sicilisë, një velier e cila në bortë nuk ishte asnjë person. Atër, duke qenë se duhet të zbatonin ligjet e rregullave ndërkombëtare, punojnësit e peshkimit, peshkatarët, pra, kanë njoftuar policinë kufitare të Sarandës dhe kanë tërhequr velierën drejt portit të peshkimit në Sarandë. Veliera e cila nuk ka patur asnjë sistem GPS, sistem gjurmimi, pra sisteme që shërbejnë në raste incidentesh apo në raste kur duhet kërkojnë ndim, pra Veliera nuk ka patur një sistem të tillë. Veliera ka patur edhe numrin e shasisë e ka patur të fshirë, çka dyshohet se kjo është përdorur, kjo velier pra është përdorur për trafik të klandestinëve. Pra, mendohet se kjo velier ka transportuar klandestin nga vende të MSG-u drejt të brigjeve të Italisë dhe më pas është braktisur. Policia kufitare e Sarandës gjatë ditës sotme pritet të kryej verifikime në bordin e velierës, ndërkohë është edhe në koordinim me Europol për të mësuar se cila ka qenë, domethënë cilët kanë qenë personat që kanë braktisur këtë velier në ujrat ndërkombëtare të në det, pra në det të hapur. Po, dyshime deri më tani janë që nëse ka shërbier për trafik klandestinësh apo edhe për trafik të lëndëve narkotike. Po, nëse ka shërbier për trafik klandestinë, dyshimet janë që le të themi mundi këtë lënë paga shumë në brigjet e Italisë, apo po bëhen kërkime mos klandestinë të kanë zbarkuar edhe në Shqipëri? Shqipëria përjashtohet pasi veliera është gjetur shumë pranë brigjeve italiane dhe larg brigjeve shqiptare, pra që mund të ketë shërbier për zbarkimin e tyre në brigjet italiane dhe më pas është braktisur për arsye që ende nuk dihen. Është qartë. Mirë, faleminderit, Limos.